Dikur edhe na gjenjente partitë, qeveritë e kështu, edhe kalonim, shmangnim ndonjë grop ose ndonjë. Tani është e pamundur të shmangësh gropave, edhe ura është shumë e rrezikshme, kjo shumë më e rëndësishme. Ura është e rrezikshme, gropat nuk i shmangesh dot, nuk ka më keq se të katandiset fshati. Sipas kontratës, këta thonë që kanë bërë një kontratë që këta do fillojnë punimet këtu, kanë blerë tokat e fshatarëve me qëllim që do rregullojnë rrugën. Asgjë nuk bërë. Asgjë. Po nuk na lën as qeveria s'na lë të mbushim gropa, domethënë mirë gomari na ngordhi, po s'na lë rehat as mizat. Sot duam patjetër të jetë një kontratë midis nesh edhe kësaj firmës që të rregullojë rrugët. Kemi dalur tonë në grevë për rrugën. Ne jemi pro projektit, ama nuk na pyeti njëri, as shteti, as një, se çfarë rrezikshmërie ka ky projekt. Unë kam tokën tu serat. Kam prodhim. E han njerëzit prodhim. Më pyeti njëri mua. E lam këta, po nga ana jashtme, rruga. E prishën rrugën. Unë vi ke Greku 5-6 herë me firmat fshatit, edhe Greku më thotë ka. Ose se, nuk e prishën me rrugën. Po kush e prishë rrugën? Makina ime e vogël e këtij zotris, kamionat e mëdha e prishën rrugën. Janë të detyruar ta rregullojnë rrugën. Ne këto kërkojmë, nëse po kërkojmë gjë më tepër, këto kërkojmë ne. Unë kam ardhur mi 6 herë ke Greku, edhe di Greku më thot mua, akoma erdhe ti këtu? Si ka mos i akoma erdhe ti? Çfarë do të thotë kjo? Kjo është sikur tallën me neve. E hapi rast në do marrim nga policia letër, do bllokojmë rrugën, mos futet asnjë në stacion. Këtu veç mashtrime. Kjo rrugë këtu nuk është vetëm për të mirën tonë. Po ky objekt tani ka një rrezikshmëri më të lartë. Imagjino një aksident, do kaloj ambulancia. Ku do kaloj? Jemi në fshat, një zetor me bar, një me gomar, një me karroce, një kështu. Rruga këtu duhet bëhet tamam me standarde, 2 kalimshe, me sinjalistik tamam siç duhet. Dhe bëjmë. Prit gomar dal bar. Gomari syt përpjet po vap. Nuk bishi tani më. Ja kështu gjithë votat i marrin, miru pjekshim mas 4 vjetëve. Këtë në bëjnë çdo vit. Atë ti, se ti merresh me gërë.